Policia ka arrestuar një 29 veçari cili kishtë e këthyër banesën e ti në qëndër prostitucioni. Emiliano Husembeli u pre nëntë muaj shfrydzonte për prostitucion, vajzat e rjetë të cilat në shumicët e rasteve i paguante me drogë ose me parat të falsifikuara. I arrestuar i rezultoni dënuar dhe më heret për trafikim droge. Gjithashtu është arrestuar dhe një person tjetër i cili sigurante lëndët narkotike.